bukura dhe të shëndetshme, ju duhet Wellneo Iza Effect. Infeksionet e sporeve janë shumë të përhapura dhe lehtësisht mund të transmetohen ndërmjet njerëzve, veçanërisht nëse qëndroni në ambiente me lagështirë, nga djersitja e këmbëve në këpucë ose çorape, si dhe në dyshemet e lagura në ambiente publike. Tashmë nuk keni pse shqetësoni. Lehtësisht mund të luftoni infeksionet nga spore. Përdorni Wellneo Iza Effect për të rikthyer shëndetin e këmbëve tuaja dhe për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të infeksionit. Do të keni rezultate të menjëhershme, shpejt dhe me efektivitet. Zgjidhja e Wellneo Iza Effect ndodhet në një shishe 100 ml, e cila vjen direkt në shtëpitë tuaja për vetëm 3.990 lekë. Telefononi dhe porosisni tani. Sepse ne do të dyfishojmë ofertën. Merrni edhe një shishe tjetër, krejtësisht falas. Nxitoni të porosisni pasi oferta është e limituar. Porosisni një dhe merrni 2 shishe Wellneo Iza Effect. Përdorni Wellneo Iza Effect për të rikthyer shëndetin e këmbëve tuaja dhe për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të infeksionit. Shpejt dhe me efektivitet. Vjen direkt në shtëpitë tuaja për vetëm 3.990 lekë. Telefononi dhe porosisni tani, sepse ne do të dyfishojmë ofertën. Merrni edhe një shishe tjetër, krejtësisht falas. Nxitoni të porosisni pasi oferta është e limituar. Porosisni një dhe merrni 2 shishe Wellneo Iza Effect. Telefononi tani. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim. Keklik gibi kanadımı süzmedim, muradını doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım, alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş ağlarım. Fenomeni turk vjen me një tjetër superproduksion. Ylli i mëngjesit, së shpejti në Vision Plus. Sezoni i ri, emocione të reja. Ta shikoni o fëmijë, në Tring kush do të vi? Jam gjyros dhe e vogël, kam një vëllas sa një gogël, sa e shopelgje me luc, fute me gjithë këpuc. Po, jam dërkuqja Pepa, të gjithë fëmijët shok i kam. Bashk do të luajmë, do të vrapojmë, me aventura pa fund. Çdo ditë nga pak botën do ta zbulojmë. Dërkuqja Pepa, çdo ditë në Tring, kanali 111. Në Tring. Ping pong ping, ping pong ping pong ping pong. Dërkuqja Pepa. Terri është një shkrimtare romancash që kurrë nuk kishte përjetuar një të tillë. Just because you have no life doesn't mean the rest of us shouldn't have fun. I have a life. Just so happens I have a blind date tonight. Really? Matthew ishte një kuzhinier me famë në kërkim të një biznesi të ri. This is the investors meeting. Oh, they're rescheduling it. Pa u njohur më parë, vendosin të takohen në kërkim të një rrugdaljeje. Because you claim to be an expert on love, yet here you are, totally single, not even giving this blind date a chance. I know what you need. Inspiration, romance, a beautiful place just for you. Keys to my family's place in France. You? You? Did you and my sister set this up? Don't flatter yourself. Hey, you're Chef Cupid. Leslie failed to mention you got a kid. Tashmë ata do të zbulojnë se ndonjëherë jeta që duam të bëjmë duhet të ketë përbërësit e duhur. Oh, really? Hillary Barton, Victor Webster e Morfia Margaritis në një rrëfim rreth ushqimit, familjes dhe dashurisë. Everything I need is right here. Romancë franceze, të dielën, ora 21 në Vision Plus. Dashuri pa fund. Nga 4 shtatori në Vision Plus. Sezoni i ri, emocione të reja.
Ja ku jemi rikthyer sërish së bashku të nderuar teleshikues, do t'ju njoh me titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme e Premte 25 gusht. Do të fillojmë menjëherë me titujt kryesor të panoramës. Për ish ushtarakët, padia në kushtetuese, si do rillogariten pensionet, zbardhet padia e plotë e ish ushtarakëve në kushtetuese për pensionet, argumentet për shfuqizimin e vendimit të gjykatës së lartë. Rama nuk e konfirmon Bushatin në Ministrinë e Jashtme me emrat favorit për qeverinë e re të PS-s. Kryeministri do të shpallë të dielën kabinetin qeveritar, kritika ambasadorëve, si ka mundësi që jeni kaq të leshtë. Vllai i Hitoçakos ju rrëfej divorcin me të shoqen para pushkatimit, mjeku tregon fjalët e fundit e Hitoçakos, binit shprisni. Nëse PD dhe LSI duan të mbijetojnë, opinion nga Fatos Lubonja. Rama dhe të vërtetat mbi diplomacinë ekonomike, opinion nga Selim Belortaja. Opinion, pse Rama foli për diplomaci ekonomike. Jep fund jetës gazetarja 46 vjeçar Arlinda Canaj, atentatin ndaj Dash Gjokës për të marrë hakun e Dajës. Fsheja e dosjeve, kryetaria e gjykatës si u justifikuan sekretaret. Skënderbeu ribën historinë dhe hyn në grupet e Europa League. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme. Do të vijojmë me të përditshmen shekulli, me titull kryesor: Pronat ja sa para do të ndahen. Raporti ATP-s sa fonde u përdorën për kompensimin e subjekteve dhe sa do t'jepen. Si do të përdoren fondet e dhëna për kompensimin nga procesi i legalizimeve. Skema e re sipas agjencisë mbetet e pazbatueshme. Ish pronarët po refuzojnë kompensimin me përqindje. Diplomacia, Rama kërcënon ambasadorët e pa precedent. Kryeministri fyri të ashpër ndaj diplomatëve drejt largimit ministri Bushati. Mustafaj, Rama nuk e di funksionimin e sistemit. Krye Delengjiu i diplomacisë së vrimës në ujë nga Koçokogdhima. Bashkohen tatimet dhe doganat, aluizni me ATP-n. Atentati, 2 vëllezërit donin kokën e Dash Gjokës, ishte njëstruar i rrëfen me detaje se si u sulmua gjatë kohës që ishte në makinë me familjen. Policia gjetëm 26 gëzhoja armësh. Masat e reja alarmi për terrorizmin shish dhe policia në gatishmëri. Intervista Matoshi, sukseset s'më mungojnë në asnjë moment. Aktoria e talentuar nga Gjilani është përzgjedhur si antare e Akademisë Europiane të Filmit. Isha vetëm 4 vjeçë në rolin e parë. Kuvendi i Kosovës dështon seanca debati ashpër mes Kurtit dhe Veselit. Europa League, Skënderbeu me 10 lojtar kalon turin mes drithërimash. Ishin këto titujt kryesor të shekullit. Do të vijojmë me Gazetën Shqiptare për ditën e sotme me titull kryesor: Atentati ndaj Gjokës, 2 vëllezër në kërkim. Qelluan me 16 plumba biznesmeni nga Shiaku kur ishte në makinë me familjen. Një ditë pas atentatit verifikohen autorët, policia shkak konfliktet e vjetra me Dajën e të dyshuarve. Gjendet dhe mjeti i përdorur. E kaluar rajon historike, pengu i përbashkët, ku përfundojnë listat me emra trafikantësh. Mine Guri, kuadrot e sigurimit të implikuar në akte imoraliteti, zbulohet dokumenti me siglën tepër sekret. Feçor Sheu ka marrë në mbrojtje ish nën kryetarin e Degës Refat Nenaj, i cili ishte arrogant, imoral, denigrues dhe falsifikator, ekskluzive. Ka dilli për 4 vjet disa nuk kontribua në PD-n e Bashës. Skënderbeu fiton me Zagrebin, Meta na bëri të gjithëve krenar. Buk me miell pa proteina, klobocishta, rrezik për ne. Oficeri si shpëtova gjallë nga shpërthimi në Gjirokastër. Komunizmit ja fal vitet e burgut, por jo vdekjen e 400 fëmijëve. Uran Kostreci, kampi internimit në Tepelen, tmerri që pash me sy. Flet shkrimtari i dënuar, unë, ç'është e vërteta, kam qenë tip zevzek. Ishin këto titujt kryesor të gazetës shqiptare. Do të vijojmë me shqiptarja.com për ditën e sotme. Me titull kryesor: Ekskluzive politikan në nënhetim për 6 raste pastrimi parash. Rritet numri i transaksioneve të dyshimta nga njerëzit e ekspozuar politikisht para veprimit të drejtësisë së re. Dosjet referohen në polici dhe prokurori. Faza e parë, emrat e fituesve të parë në universitete, listat e sportet. Universiteti i Sporteve publikon listën e fituesve, regjistrimet në 29-30 gusht. Sigurimi i detyruar ulen 20% primet e sigurimeve për automjetet. Sërish kompanitë e sektorit arrin një marrëveshje për të ndryshuar një herë çmimin. Noli apo Hoxha përballja për postin e kryeministrit në qeverinë e pasluftës. Pse Kongresi i Përmetit i dërgoi mesazh përshëndetës vetëm 5 personave: Titos, Stalinit, Rooseveltit, Churchillit dhe Fanolit. Atentatin Shiak, vëllezërit Kërtalla në nënhetim për atentatin kundër Dash Gjokës. Europa League, Skënderbeu heroik kualifikohet me 10 lojtar. Korçarët kalojnë për herë të dytë në fazën e grupeve pas barazimit 0-0 me Dinamon e Zagrebit. Kthehen vetëm 66, duken 124 vepra nga arti nga institucionet shtetërore. Kthehen Zef Kolombi, Paskali, Mio i Kilica, Shabani i trishtuar që koleksioni është i paplot. Ishin këto titujt kryesor të shqiptarja.com. Do të vijojmë me të përditshmen gazetën Dita për ditën e sotme me titull kryesor:
Palodiplomacia, diplomaci për çfarë? Pse Rama ka të drejtë për ambasadorët? Kryeministri heq petët e lakrorit të diplomacisë, si sillen ambasadat tona me shqiptarët dhe dështimi i diplomacisë ekonomike, ikja e Ditmir Bushatit dhe krijimi një ministrie për diasporën. Shpata e Skënderbeut kaput edhe Dinamon e Zagrebit. Skënderbeu hyn në histori me një tjetër rekord, kualifikohet në grupet e Europa League, korçarët kualifikohen me barazime. Vlashen Sata, muzikë dhe rrëfenja në hijen e malit në Theth. Abazaliu, legjenda dhe vërteta e martirit të Qerbelas. Lajmi orës së vonë vdes gazetari Arlinda Canaj, policia u hodh nga balkoni. Arben Duka është Shtypi, s'ka dalë ende nga çadra dhe shikon ëndra në diell. Bashkia Tiranë, çfarë është parkimi me SMS dhe cilat janë rrugët që aplikohet. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Dita do të vijojë me të përditshme në gazetën Tema me titull kryesor: Rama shkund ambasadorët, kërkon diplomaci ekonomike. Investigimi fondi sigurimeve vazhdon biznesin me kompaninë farmaceutike të dënuar për mashtrim. Intervista rrezikon Shqipëria Schengenin, zbardhet e vërteta. Kur dashuria rrëzoi ligjet e Enver Hoxhës, Carmen italiane që sfidoi komunizmin dhe jeta e saj e trisht. Nga Mero Baze sherr me pasqyrën. Të paktën mos duar trokisni, shteti përgjithmonë në krizë. Vlora Fieri Tirana për qytetet që nuk janë më fshatra. Sekuestro dhe blokimi llogarive, 74 biznese VIP në listën e tatimeve. Antena brenda familjes Kunati shpjegon arsyeën pse Luli u kthye një javë më herët nga pushimet. Dekreti 95-s, Sia Hoqi Berisha, dekoratat Dajës së Edi Ramës. Ishin këto titujt kryesor të Temës, do të vijojmë me të përditshme në gazetën Telegraf me titull kryesor: Shtypi holandez kryq zonë ambasadoren shqiptare. Sakiqi pa eksperiencë në shërbimin e jashtëm u emërua si përfaqësuese e ajo në Holand. Ish deputeti Arasani, lidhja me privatizimet dhe ato familjare që ndikuan në emërimin e përkthyeses si ambasadore edhe në organizatën e parandalimit të armëve kimike. Universitetet realista e plotë kuotave për maturantët që kanë aplikuar në raundin e parë, mas bën publike kuotat për Universitetin e Tiranës, Politeknikun Mjekësor, Arteve, Shkodrës, Vlorës, Gjirokastrës, Durrësit, Korçës dhe Elbasanit. Pas analizës së kryeministrit reagojnë Çollaku, Vasili, Sheu dhe Mustafaj. Rama dhe Bushati gatuan çorbën që tani po e përbuzin. Kanë prokuruar 118 milion euro. Litari jashtë që kanë lënë ministra teknik me 530 tendera të dyshim të përshpejtuar. Pse enti regulator nuk ka asnjë bazë të miratoj vendimin e Këshillit Bashkiak për rritjen e çmimit të ujit? Kryeministri me shërbimin e jashtëm diplomatik, Rama paralemëron ambasadorët dhe shpall prioritetet për mandatin e ri, riorganizimi i qeverisë, bashkimi i doganave me tatimet dhe lista e plot me ministrat të dielën. APP me 90% të tenderave antiligjor dhe korruptiv bën thirrje për denoncime tenderash, kur vetëm Telegraf ka publikuar 3000 raste në 3 vjet, 10 pyetje për APP-n. Frank Shkreli ish drejtori Voas për Euroazin, dy ngjarje me rëndësi fetare dhe kombëtare në trojet shqiptare. Më 3 shtator arqipeshkvia e Tivarit shpall kushtimin e katedrales së Shëmpjetrit dhe më 5 shtator shentrimi i katedrales Nën Tereza në Prishtinë. Kalor si Lakuriqi Ditroa Gollit, ushtarakët viktimat e tranzicionit. Ishin këto titujt kryesor të Telegrafit për ditën e sotme, do të vijojmë me të përditshme në gazetën Mapo, me titull kryesor: Dita e parë e punës, Rama ambasadorëve si ka mundësi që jeni kaq të lehtë. Kreu i qeverisë ka shpallur dje reformën në fushën e diplomacisë ekonomike. Ai ka deklaruar se diplomatët kanë dështuar të sjellin investime në vend, duke i konsideruar ndër të tjera edhe si parazit. Rama ka paralajmëruar ambasadorët se do të largohen nga detyra në rast se nuk kanë rezultate. Mustafaj faji Ramës, jo i ambasadorëve. Qeveria e re të dielën, Bushati me një këmbë jashtë, Bregu kandidate për ministre të diasporës. Zbardhet ngjarja policia, 2 vëllezër nga Shijaku atentatorët e Dash Gjokës. Shtatzën deri kur mund të bëhesh nën me vestë të ngrira. Diplomatët duhet ta shohin Shqipërinë si një korporat, epoka e mediale dhe i kultura elektrasja. Republika e legalizimeve, ulen çmimet e siguracioneve, ja sa kushton sot një polic. Një ndërtesë luksoze bizantine del në dritë, zbulimi në Durrës. Ishin këto titujt kryesor të Mapos, do të vijojmë me 55-ën për ditën e sotme, me titull kryesor: Rama në prag të zbulimit të grupit armiqësor. Kronika, një kryeministër Delenxhi turpëron diplomatët shqiptar, i cilëson Delenxhi dhe Allçak. 4 vjet burg për të mbijetuarin e masakrës së Rehovës në 1990, gjyqi para masës së popullit. Gazeta holandeze sulmonash për ambasadoren e Ramës mohoi raportin për kriminalët shqiptar, po fshet të vërtetën. Reagimi Vasili Rama, diplomaci korano-veriore, çështja e rikthimit të vizave serioze.
Në brendësi, ish kryeministri denoncon mashtrimin e Veliajt me kronikat e paguara, Berisha mashtrimi qytetarëve me kronikat e Lali Pleut, një turp botror mediatik. Në 3 vite e gjysmë mbi 500 mjek kanë lënë Shqipërinë, po mbyllen shërbimet shëndetësore. S'ka debat për ekonominë pasi heshtja është në interes të kryeministrit. SBA, Rusia po kërkon të rishkruajë me forcë kufit, rinovimi i urrëties së vjetër, toleranca kriminale e shtetit, jo vetëm ndaj talebanëve të Muçi Babës. Ishin këto titujt kryesor të 55-s, do të vijojmë me të përditshme në gazetën Sot, me titull kryesor: Edi Rama shpall të dielën qeverinë, ministri të reja dhe bashkime drejtorish. Ditmir Bushati ikën nga Ministria e Jashtme, emrat e tjerë që rrezikojnë. Kryeministri shpërthen ndaj ambasadorëve: jeni kthyer në delenxhin dhe parazit, do largoheni brenda 3 muajve nëse nuk justifikoni detyrën. Zbardhet dokumenti me 15 shtator PS shkon në zgjedhje, ndryshim organizatave dhe këshillave socialiste, ristrukturim degëve në Itali dhe Greqi. Shqipëria e drejt shembullit kroat, SBA-u kërkon institucioneve listë me politikantë korruptuar dhe pasuritë e tyre, grupi posaçëm në Tiranë. CIA zbardh prapa skenat ja si UDB rekrutonte shqiptarët, nga torturat e rishfetit dhe kërcënimet, Dushan Mugosha ishte përgjegjësi kryesor. Fatmir Xhafa i mbyll analizën në PS, lista me deputetët që dështuan në zgjedhje i dorëzohet Ramës, ja degët ku do të ketë shkarkime. 4 për ministrave teknike ende në detyrë pavarësisht dorëheqjeve, vetëm Bardhi dhe Vuka i delegon kompetencat. Reformimi i PD-s, ja emrat që largohen nga sekretariatet dhe departamentet, 68 deg në ristrukturim. Gjokutaj dhe Aziza i fsheja e 300 dosjeve nga gjykata katastrofë, ligjet e reformës në drejtësi nuk po zbatohen. Ndryshojnë çmimet për siguracionet e automjeteve, ulen me 20%, ja sa do të paguhen shoferët. Kur të kuptojmë se kemi problem shoqëror, pastaj politik, atëherë hiqni dorë, ju them se u bët palaçut e dheut. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Sot, do të vijojmë me Koha jon, me titull kryesor: janë ambasador, jo drejtor hipoteke. Një gjë të paktën nuk bëri dje kryeministri Rama, nuk u kërkoi dorëheqjen për 24 orë si drejtorëve të hipotekave dhe atyre të Aluiznit. Edi Rama, qeveria e re do të ketë një ministër për shqiptarët jashtë atë dheut. Petrit Vasili, diplomacia koreano-veriore e kryeministrit, para se zoti Rama të sulmojë ambasadorët. Koçokogdhima, Rama krye delenxhiu i diplomacisë së vrimës në ujë. Siguracionet e makinave kompanitë ulin çmimet me 20%. Reagon Berisha, Shqipëria po mbetet pa mjek, në 18 muaj ikën 270. Erion Velia, investime me cilësi në qytet dhe në zonat rurale. Historike, Skënderbeu kalon në fazën e grupeve në Europa League. Ilir Meta, Skënderbeu na bëri krenar të gjithëve. PD-ja do të ristrukturojë 68 degët e saj në rrethet e kryesin. Ishin këto titujt kryesor të Koha jon, do të vijojmë me rilindjen demokratike për ditën e sotme, me titull kryesor: të gjitha për timonierin, tepësia rinis nga tenderat, Rama me ambasadorët e pushtetit delenxhinjve, 6 bashki po djegin plerat kancer për qytetarët, braktisje masive, një mjek largohet çdo 3 ditë nga vendi. Struktura e re e tenderave në varësitë e Ramës u hiqet ministrave. Shifrat e vjedhjeve sipas KLSH-s dhe si klientela e Ramës ndan miliardat në kurrizë të taksapaguesve. Mohimi i krimeve të diktaturës të jetë vepër penale. Nga fajin e ka Berisha, Edi Rama po kapet pas fajin e ka Basha, mosimdhënia sekrete e Platonit. Ambasadoria e Ramës, Holanda vend prostitutash dhe Telegraf, ambasadoria fsheu 40 faqe raport të krimit, cila është e shkuar e ambasadores së Ramës, nga karriera apo nga rruga. Ishin këto titujt kryesor të rilindjes demokratike, do të vijojmë me integrimin për ditën e sotme. Me titull kryesor: shkrimin e mediat holandeze, rreziku për rikthimin e vizave real, qeveria shqiptare nuk ka reaguar. Për shkak të konkluzioneve në raport, policia dhe prokuroria holandeze kërkuan të rivendoset regjimin vizave me Shqipërinë. Ambasadoria gënjeu për raportin dhe dezinformoi shqiptarët. Petrit Vasili, rikthimi i vizave është një rrezik serioz. Kjo diplomaci koreano-veriore i duhet kryeministrit, reagimi i kreut të grupit parlamentar të LSI-s. Evidentimi i politikanëve të rinj, kampi i LRI-s në Jal, plot vizion dhe ide. Mbi 500 mjek ikën nga Shqipëria gjatë qeverisjes së Edi Ramës, një në çdo 3 ditë. Kaosi në sistemin shëndetësor shqiptar. Skënderbeu evropian kualifikohet në grupet e Europa League, eliminon Dinamon e Zagrebit. Nëse do të bësh shtet, e anise nga vendi im i bleri punës, reforma në shëndetësi dështim, krye infermieria letër Ramës. Vion situata e rënduar gjatë 24 orëve të fundit, 9 vatra zjarri në gjithë vendin, 100 hektar me pyje në rrezik banesat. Ishin këto titujt kryesor të integrimit, do të vijojmë me titujt kryesor të Albanian Free Press për ditën e sotme. Kabinetet qeveritare si kanë ndryshuar ndër vite, speciale, që nga 3 qeveritë e Nanos, të Meksit, Metës, Majkos dhe Berishës, deri te 2 kabinetet e Ramës, cilat janë ndryshimet që kanë bërë kryeministrat e 26 viteve të fundit. Ministrit që nuk ndryshojnë kurrë martesë apo strukturë, ato që herë ndahen e bashkohen. Ministrat e shtetit pa portofol dhe digasteri i emigracionit që shumë u premtua kur s'u bë.
Pse na merrera nga Frok Çupi, antena jashtë familjes, shoku Endrifuga i shkruan kryeministrit Gusht Dako dhe Dan Gjiknuri, dinë si t'i ndajnë lekët. Turisti aventurës ai më i sinqerti, gjuhë e idhur, matura e vjeshtës, testimi nis më 26 gusht, kush do testohet, shëndeti, probleme me tensionin, këshillat e arta për të përmirësuar parametrat. Todi Lupi, Malon e martuan, por na martuan edhe ne me të. Ishin këto titujt kryesor të Albanian Free Press, do të vijojmë me panorama sport për ditën e sotme. Me titull kryesor, mrekullisht Skënderbeu, korçarat në histori, ekipi i parë shqiptar që kalon 4 ture dhe kap grupet. Skënderbeu Dinamo e Zagrebit 0-0, sot shorti i grupeve Daja dua Milanin. Takaj, ekipi madh, ja pse ja dolëm. Dinamo jashtë pas 11 viteve, Rahmani i zhgënjim, vendosi garda e veteranëve. Shorti i Ligës Kampioneve Hasi sfidon Juven dhe Mesin, Hysaj përballet me Cityn. Dueli me Conte na golli prisja më keq se kaq. Hasi e vështirë, ishin pafat me goglat. Ancelotti i sinqert, nuk e doja PSG-n. Allegri, grupi ashpër, vendosin transfertat. Ishin këto titull kryesor të Panorama Sport, do ta mbyllim me Sport Express për ditën e sotme. Me titull kryesor, Skënderbeu të përulem për herë të parë në histori një klub shqiptar, kalon 4 ture, korçarët mbushin Elbasan Arenën dhe bëjnë zap Dinamon e Zagrebit, asnjëherë dominues në fushë. Skënderbeu Dinamo e Zagreb 0-0, Latifi përlotet sa e vështirë ndarja. Takaj tani nuk na tremb askush. Champions League Bayerni kundër Neymarit, Barcelona me Juventusin, më të mirët e UEFA-s, Ronaldo dhe Reali vazhdojnë të gllabërojnë çmime. Europa League, Milani kalon edhe në Tetov, vendosi zakonshmi Kutrone. Të tjerë tituja golli dhe mrekullia azere, klubet shqiptare imitojnë Skënderbeun, kapiteni kombëtar son flet pas kualifikimit historik me Karabakun në grupet e Champions League, ndërsa u tregon rrugën edhe klubeve tona. Daja merit e lojtarëve por të hënën në fushë, sheje lë futbollin kur të eliminohemi. Klubi korçar rëkton 3.2 milion euro, sot shorti Skënderbeu në vazon e 4. Mediat kroate masakrojnë Dinamon. Ishin këto titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme. Edi Rama shpall të dielën qeverinë e re në kabinet dhe një ministër për diasporën, kryeministri kritikon ashpër ambasadorët, ndryshoni rrënjësisht punën. Dështon për të 6 herë seanca konstituive e Kuvendit Kosovës, koalicioni majt nuk arrin të sigurojë 61 vota, Kadri Veseli debat me Albin Kurtin. Sërish kërcënim terrorist në Europë, një furgon me bombë gazi gjendet në një shesh në Hollandë, disa të arrestuar, policia merr masa shtesë në Shqipëri. Policia zbardh atentatin ndaj Dashamir Gjokës në Shijak, autorët e krimit janë 2 vëllezër të shpallur në kërkim që luan 26 plumba mbi makinën e blinduar. Shorti Champions League sjell përballje gjigantësh Bayern, PSG, Juventus, Barcelona dhe Real Borussia Dortmund, të gjitha ekskluzivisht në Vision Plus dhe Tring. Zonja dhe zotrinj, ishte gjithçka për këtë edicion të parë informativ për ditën e sotme në Vision Plus. Lajmet e radhës në orën 13. Deri atëherë bashkë, miru takofshim. Një ëndër, një ambicie. Çdo futbollist kërkon ta luajë me çdo kusht. Sfida spektakolare ku nuk mund të gabosh. Nuk është thjesht një kompeticion, është UEFA Champions League. Sezoni 2017-2018. Ekskluzivisht në Vision Plus dhe Tring. Rose's Fairy Tale Collection. Best fairy tale ever! Not only do I get to go to school with my Granny Cinderella,
But I've been able to collect all of these treasures from the fairy tale land. The magic egg, a page from Scheherazad's book. Ooh, are you the best fairy tale ever? Oh, a feather from the Swan Princess. No, maybe you are. No, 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 no. The best are magic shoes. I am living the life. Rose? Oh. Astoria told me to make sure you didn't oversleep in Miss Potion's class. Coming. Oh, hey, Travis. Actually, from 8 to 8:30 is my special admiring my fairy tale collection time. Oh, you always talk about it, but I've never actually seen it. What? Travis, you have to see it. Have to. A bobby pin from Astoria, an old bug from Joy. Ooh, dragon scale shoes, and one of your old drawing pens. What? This is mine? Of course, Fox Apple cores. I wish I could share my collection with everyone. Why don't you just take it to school? I want to, but it's too heavy to carry. Use your magic wand, duh. Oh, yeah! Shrink collection, shrink for me, just as small as my eye can see. See, I pay attention in class. Sometimes. Ta-da! Yay! Travis, I'm so excited. Come on, Rose, hurry or we'll be late. Now come on! No! My collection! Campus Dragon, save my collection! They brought luggage this time? Oh, that's just great. I hate my life. Better land us in front of the potions lab or we'll be late. I'm sorry, Dr. LaFrog. I told Travis to make sure Rose was on time. It's okay, Astoria. I know she's... And here she is. Ha-ha! Right on time. Now, who wants to see my fairy tale collection? I'm okay. Thanks for asking. I'm just going to lie down until tomorrow when I have to save your miserable life again. Hey guys, what's everyone doing out here? Aren't we going to the potions lab? The classroom is still undergoing repairs from when Rose blew it up. Sorry. So today we're headed to Fairy Tale Town to buy potion ingredients. The smallest variation in ingredients can mean the difference between a great potion and bad stink water. So this is an important part of your studies. Your assignment, which will be graded, is to collect everything on your list. You may share between teams. Hopefully Rose can do this without blowing something up. I didn't blow the campus dragon up. Okay, I knocked him out. Fair point. All right, team, let's get to town. This will be pretty easy. I have all the ingredients memorized. Everyone stay with me. Joy? Did you want to see my fairy tale collection? Sure. Wait, wasn't I there when you got most of this stuff? Yeah, but it's all so cool. I have your old gum wrappers. Couldn't you just give me a few of your threads?
Maybe just from the border. It's for class. Then whale, would you like to see my fairy tale collection? No thanks, Rose. I see that stuff every day. Ooh, magic carpet. Yoink. I'm keeping this thread. Come back, carpet. I need a thread too. Rose, I swear, if you try to show me that box of junk, I will feed it to the billy goats. Okay, bye. Keep it up, kids. I've got my own shopping to do. Shopping, then lunch. Maybe seafood. Shire, I need your help with a trick. I like tricks. Tell me more. Right this way. What? Ooh, pumpkin seeds! This could be an important cookie. Into the collection. Ooh, I gotta stop here. Hi! Mr. Puss in Boots, can I have something from you for my fairy tale collection? Say, this is a nice earring. Let me see, please. Young lady. Uh-oh, what did I do? Looks like you found his enchanted item. What? A lot of fairy tales are animals, right? They use magic items like that earring to be human. Now let's fix up old Boots before he hacks up a hairball. So cool. Are you okay, sir? That's so cool! And a lot of people have these. One more cute animal magic. Is this your magic item? Awesome! Gerald really is the ugly duckling. Ooh, I have to see what happens to Finn. No, don't do it. She can't hear you, Astoria. She's in full-blown fairy tale fangirl mode. Bad idea, Rose. Finn has the last ingredient we need. She's not actually going to, is she? Oh, no. She's doing it. Did you put on weight?